është një frut me vlera të mëdha kuruese dhe ushqyese. Në fshatin Zhubi, i cili gjendet vetëm disa kilometra larg Gjakovës, përveç se po kultivohet, ka thyer edhe rekord për masinë e saj. Arben Komani, i cili ka kushtuar rëndësi këtij fruti, ka thënë se është më i veçantë se të gjithë frutat e tjerë. Në realisht besoj që ka thyer rekord, edhe jemi konsultuar edhe me agronom, edhe me ekspert të kësaj fushë, që në matë informumë edhe kanë po që vërtet është kultivun arënia e rezistumë ose ndër arënia të më pëllajet. Por gjithësia e shë është njoftë, është njoftë dhe 30 mm, këtu është dikun rrëth 60 mm e rritne, ose dhe ma të e për parasysi se ne kemi motë disa ditë mas vjeljes, në fakt asë nuk e kemi ditë, e kemi pas që bim që është shnosh dhe ka dhonë frit mirë, por nuk e kemi ditë sok nësë është me modhe ose modhe shumë, por ka qenë një gjevitalia për një fermer i komunës Gjakovës, se i të qonë në kemi ditë. Edhe ajna ka të rëku që është e jashtëzakonë, që është e modhe. Arbeni ka thënë se aronia është fruti shumë pak i njohur në Kosovë dhe janë pak personat të cilët miren me kultivimin e saj. Jo vetëm për mua, për shumë ka qenë pak e njohur në aronia si bim, mirë po ka qenë një projekt i vogël në kuvendin komunal dhe ne kanë shfrytëzuar disa fidone edhe e kemi mbjellë. Nuk është që nuk i kemi njohë, por nuk i kemi ditë sakt vlerat e saj. Por tash del tjetë jashtëzakonisht e mirë, edhe që toka e pranon si pem edhe përshqitën në to dhe e ngrit një arni jashtëzakonisht. Gjatë gjithë kohës kujdeset për tokat e këtij fshati dhe sipas tij është vendi i përshtatshëm për të nxjerr produkte natyrale. Këtu kanë njerëz që kanë tokat dhe kanë mjete të punës, por nashti hezitojnë. Përgjithsisht po flas për tri këtu, jo mosha mesme, por ata nashti hezitojnë. Nashti nuk shojnë të ardhme, por vërtet mund me pasë të ardhme, duhet me pasë të ardhme. Thjesht, nuk mujnë me kalkulu që nëse e mbjell një pëmë, kemi fillu në fitim e njëherë, por nga se në mbjellim tashti, se realisht, na i shamë shatin tonë, i hajmë mbovat, ose qërshit, që i kanë mbjellë gjyshat tu. Kështu që nuk presim, nuk duhet të pritesim njëherë me vetë duhet të mësojmë të shitë ato, tash se deri tash i kemi hëngur bati hava, tash duhet të mësojmë të shitë. Përveç aronis, ai ka arritur të kultivojë edhe shumë lloje të tjera të frutave. Kemi fillu për 5 viteve, kemi shumë shka prej pemve drufrutore kërësisht, edhe një kopsht vogët për nevojë të familjes. Kemi rrush, lejthi, qërshia, vishnje, arëni, mjedra, manathera. Në atë kohë ka qenë shumë aktuale, edhe ka pas shumë organizata që kanë mështetë, për edhe politikat e qeverisë që kanë mështetë mjedrën e mjedrave. Me të ato tashti kom shumë pak, kom vazhdu me tjera të posë pasysh e kushtë të punës edhe ato shka i ka kërku dhe tokën. Gjithë ditën është në këtë vend dhe për këtë arsye së bashku me fëmijët e ka ndërtuar një shtëpisë të vogël për të qëndruar.
kjo ka ndodhë krejt për shkak nevojeve, se kur kemi fillu me punu këtu, nuk, se kemi pas një streku me pushu ose me ushqy, edhe kemi fillu me druj, me bo, më ndaj ka lindë ideja që me lymë i loqë, edhe ka ardhë kështu që shdo këtë, mjaftë atraktive dhe bukur. Nuk ka shumë fitim nga shitja këtyre produkteve, por Arben Komani ka thënë se fermerët e bëjnë këtë punë nga knatësia. Megjithse interesimi për blerjen e aronias ka filluar të rritet duke mësuar për vlerat e larta ushqyese që ajo ka.